Vetëm dimora dhe mandarinat e këto nuk bëhen. Edhe magrumet nuk provohen. Mami im vdish në 93-shin, për arsye se kishte një smundje shumë të rëndë, smundje të keqe. Atëherë mrapa 13. Atëherë mrapa mbra shumë punë për t'i bën për t'i bën. Baba ishte në punë punonte reje në Çaburrelit. E në punë ta fshatit i përballosha vetë më. Punë të rëndë, atë lloj me kalë ku mas punon. Çfarë i përket të punë burrash me kalë, me drum, me çdo gjë i bëshon. Bënë gati më pëlqete shumë me kalë kisha me bë punë fshati, ma, me bëjt drumë, me punu tokën, se s'het e zitori në atë kohë. Edhe unë me të bëgit të vendim që mura në atë kohë, jam betu që nuk e këthy i dherën vdekje. Po, unë e kom vendosit që jem një burrënesh dhe në fund të jetës time. Kur shkej shumë raste, se më raste vdekje, ke burrat për pjesë ma shumë. Jo, në kushtet i kom pas të tranë, ako i thënë, po ma shumë dhe ne kom bëgë, shumë si kisha vet i din që kisha tjeth mi fjallë, më mërë pun burrash. Unë kom bë, kom bëjt, kom pas në ndaj në gjushin, mi fjalli kom pas të matan, kom pas e në këtu dhe ti kom pas majton me drunë zjarri, të dy familjet, edhe, edhe familjen time dhe të gjushit, të gjushit. Por dy familje dhe plus kom gjek dhe dy furgel qerje, vetë, më fshatë. Kom një bobel oksigeni që s'mu të ablej që bë 1 milion e gjusë. Edhe më kanë thënë për sa i lea që prapë si merë në Turqi i bëjnë 2.000 euro, ne ato prapë së një përbaloj. Po ka qeni kushen e parë, kushen e babës, je kushen e parë. Ajo për arsivit nuk ka pas vla të vetin, edhe kanë jetë me nanën e me babë, në dhejmë vdekin. 70 vjeç në dukët. Nuk e di mirë se ka vite. Nuk. Unë për këtë zgjedhje në gjemë shumë, shumë e lumtur për këtë vendim që kam morë, po vetëm mos ti isha smur pakten, jeta pakten për i leqe, si smur në mri përbalu. Po, i tash, ne di, nuk